Ritor, prej sot këtë filluar aplikimin për patentë shofer në mënyrë online, çka do thotë kjo në shërim për qytetarët e Kosovës dhe diasporës? Po, për gjithë qytetarët e Kosovës i informoj se të gjithë ata që kanë patentë shoferin, që kanë marrë patentë shoferin e ri, mund ta marrin aplikacionin nga sistemi jon që është aplikacioni që është instaluar në sistemet smartphone, për shembull në Samsung. Është një risi që me rastin e marrjes së këtij patentë shoferit, do të merret një aplikacion që ka kodën e vet dhe pas instalimit me atë kod është i vlefshëm patentë shoferi elektronik. Ky është aplikacioni që do të ndodhet në Google, edhe me rastin e aplikimit, më do të tërhiqet aplikacioni edhe e marrin një kod në qendrën e aplikimit për dokumente. Pra i këtë momente skenohet kodi, edhe automatikisht downloadohet aplikacioni dhe pastaj vinë dhënat e qytetarëve. Kjo është dhënat që i posedojmë qytetarët e patentë shoferit. Kjo është aplikacion online, që jemi në bisedim edhe me policinë e Kosovës që të bëhet verifikimi i këtij aplikacionit, por me kalimin e kohës ose ne do të jemi në kontakt me policinë. Në rast të verifikimit, policia do ta bëjë verifikimin pranë këtij kodit, që krijohet për disa sekonda deri në 30 sekonda. Nga sotit kjo është aplikacion valid dhe shpresoj ta përdorin qytetarët sa më mirë që mundën. Në anën tjetër, prej qershorit filloni edhe për një çështje tjetër me rëndësi për qytetarët, na thoni. Po, jemi në bisedim edhe me këtë risi, në bashkëpunim të gjitha qytetarët që kanë dënime, në bashkëpunim me policinë, si shpejt do ta keni media përmes mediave elektronike, si do të zbatohet kjo rregull që jemi duke biseduar me policinë, ta gjejmë një zgjidhje të gjitha qytetarët që posedojnë dënime në komunikacion, jemi duke rregulluar me policinë. Unë më shumë informacione, më besoj që do të merrni pas ditën në vijim në bashkëpunim me policinë e Kosovës. Po, tash jemi në pra kur vinë edhe bashkëdhetarët. Sa jeni organizuar që të ofroni shërbime të shpejta dhe efikase sa i përket dokumentacionit? Qytetarët më besoj që dinë më së miri, na jemi shumë efikase dhe shumë të shpejta. Kemi një mobilizim jashtëzakonisht të madh, po ashtu jemi duke menduar edhe në riorganizimin, duke ditur se kena në pushime në gjatë kohës zyrtarëve tanë, por je kemi bërë një plan që gjithë zyrtarët tanë të me kohë të marrin pushimet dhe shfrytëzojnë njëkohësisht që mos krijojnë probleme në rastin e aplikimit për dokumente ose marrin në pasaporta, vletë në eftimit dhe patin shoferve dhe gjitha këtyre shërbime tjera që i ka në agencioni. Ne po mundohem ju ndajt mirë qytetarëve që t'i ofrojmë kushe sa më të bukura, sa më të mira dhe të jemë sa më shpejtë, sa më efikase. Dihet se shërbimet tona janë shumë të shpejta, mbrenda 5-6 ditë e marrin shërbimin qytetar për dokumente, ndërsa vazhdimet e patentëve regjistrimit të automjetëve kryhen shumë shpejt, por sidoqoftë qytetari është më i mirë, treguesi më i mirë si na vlerëson punën tonë. Sa përket diasporës, si është organizuar mënyra dhënies së dokumenteve dhe apo ka efikasitet? Po, qytetarët që jetojnë në diaspor, përveç që mund të aplikojnë nëpër misionin konsulor nëpër ambasadë, mund të aplikojnë edhe këtu. Në momentin kur vinë këtu, gjithë ata qytetarët që janë në bazat e dhënave, që kanë kryer shërbim në gjendjen civile përmes numrit personal, mund të tërheqen në aplikacionin on shumë shpejt edhe aplikimi mund të bëhet shumë shpejt. Pa kurfar pengesa, ne nuk kemi ndonjë ngarkesë shumë të madhe në krahasim me para vitëve në fillim që kena pas, tash është një sistem jashtëzakonisht i sofistikuar, që është i ndërlidhur dhe i avancuar shumë mirë dhe besoj që diaspora do të jetë shumë e kënaqur në këto shërbime.